fshati turistik Bog shtrihet në zonën e maleve të Rugovës, 28 km larg Pejës, në zonën kufitare të Kosovës me malin e zi. Për të arritur atje, duhet kaluar në për një rrugë të bukur gjarprore të rrethuar nga malet, për t'ja kënaqur syrin se cilit pushues që është nisur drejt kësaj ane. Malit shkëmbor që e përcjell rrugën për në mrekullinë e quajtur Bog, bukurinë prallore ja shton kjo ujvar, e cila buron mu në mes të tij. Turistët që ja kanë mësyer Bogës, këtu mund të freskohen me ujin e saj të ftohtë e të pastër si lot. I tërë mund për të kaluar rrugën e gjatë nga Peja, shpaguat në momentin kur mbërrim në Bogë, e kur parasyve të na shfaqen këto pamje kodrash. Shtëpiza shmalore e të kësaj piste skijimi që së bashku të mbushin me energji pozitive. Shumë turist që e vizitojnë Bogën synojnë të apushtojnë këtë shteg skijimi, i cili njihet edhe si vendlindje e këti sporti në Kosovë. Profesori Ylber Rudi thot se skijatorët filluan të prekin bukuritë natyres së këtushme në vitin e largët të 1929. Ja ka një bagazh kogjat të pasur të zhvillimit të aktiviteteve rekreativo-sportive. Mujti përmendi se Zanafila e skijimit edhe Bjeshkatarisë ka fillun këto treva në vitet e 50-ta dhere në vitet e 60-ta, do më thonë, mas luftës së dytë botërore. Këti procesi i kanë parapri shkolla e mesme e fizikulturës që e ka pas selin në Prishtinë. Dhe mund të them lirisht që ish kolegët e mi edhe profesorat e mi, në krye me profesor Bardhulzajni, edhe të tjerë i kanë pri këti procesi që nga vitet e 50-ta, dhe më thonë, egziston një bagaj shumë i pasur. Dhe në atë kohë kolegët e mi kanë pas një mision që ta zhvillojnë këto anë turizmin malor së bashku me sportin dhe rekreacionin në këto anë. Përveç ngrohtësisë që e gjejnë në villat e bukura të Bogës, vizitorët joshen edhe nga shtigjet e bukura për të rrëshqitur mbi to me ski, saja e snowboard. Ndërsa gjatë stinëve më të ngrota, adhuruesit e Alpeve të Dardanisë u amësyen këtyre bjeshkëve për t'i pushtuar 4 majat e maleve që gjenden në afërsi. Atrakcionet, si me thonë,
turistike dhe sportive janë të natyrës të lloj-llojshme. Po e përmendim dimrit, kemi shkollat sportive, shkollat skimi, qoftë shkollat alpike dhe me snowboard, të cilat funksionojnë në kuadrët qendrës tonë këtu. Pastaj i kemi galat të ndryshme të cilat organizohen të karakterit lokal dhe njëherit të karakterit federat. Federata që tash jeni prezent faktikisht në një organizim tjil, të garave, të nivelit të ullë, dhe më thonë të nivelit të, si më thonë, fatosave. Atraktivitetet të tjera mund të përmendim edhe rëshqitin me saja, po kemi edhe atraktivitetet të tjera gjatë verës, të cilat mund të implementohen me grupe të ndryshme, qoftë, po mendoj, familjare, qoftë grupe të ndryshme, shoqata, apo agencione të ndryshme që i bingë këtu. I kemi disa destinacione të pushtimit të maleve, të majeve matë larta të cilat ndodhën në këto anë. Prej këtu i të mund nisemi edhe të pushtojmë majën e Hajles, e cila ka në nalësim diku 2403 metra. Dhe prej këtu i deri në majën e Hajles mund të arjetë për 6, eventualisht 7 orë. Pastaj e kemi Dromodolin, i kemi Smilevicen dhe Moknën, do më thonë, katër destinacione që për këtë vend paraqet një pasuri jashtëzakonisht madhe për entuziast e bjeshkëtarisë. Vizitorët që vendosin të kalojnë pushimet e tyre këtu, përveç për jetimit të relaksit me bukurit natyrore të Bogës, kanë rast që të argëtohen edhe në shoqëritë të muzikës. Që kam gjithë të kaloj këto pushime është Boga, një vend turistik mjaft i bukur, me pamje majeste, një pistë e madhe të cilën mund të kalosh dhe të bësh shumë aventura, të përjetosh adrenalin. Ju kisha ofru gjithë dhe ta vizitojnë Bogën, është terren mjaft i përshtatshëm si për të rritur ashtu dhe për fëmijë. Vend veçanti se mundëm, se ka muzikë edhe mundëm më knaqë në atërit. Më knaqë, më arë me bojë për shëndë mirë, për një ditë ose më shumë. Pa ma që nga pëlqenë tisa skijimit, malet, gjithë shka nga pëlqenë këto. Dhe ka skimin e mirë shumë, venja shumë i bukur, po është përshamë në të muzika se mbledhëm tanë, që rrinë tonë bashkë. Po më ndohë sepse më pëlqen pista, vendi, malet, njerës që në ma mirë, pritja, rinia,
Ne, ja të mas ne, çdo të sanë i mirë, ja të lenë më orë. Krahas turisteve të shumët që vinë nga të gjitha anët, shtegu i skijimit në Bog i mirë pret edhe garuesit sportiv në kategoritë të ndryshme të skijimit, si që është kjo e slalomit për grup mosha deri në 16 vjetë. Duke marrë pjesë në kampionat, skiatorët e ri e nxisin shpirtin garues dhe përjetojnë ngritje të adrenalinës, thot Bujar Turjaka, nënkryetar i Federatës së Skiatorëve të Kosovës. Sot në kalendarin e Federatës së Skijimit të Kosovës është e parapame gara e parë, e cila quhet Kupa Hajrushdema. Ajo është kupë memoriale për ndër të kryetarit të ndër Hajrushdema, organizohet për kategori të reja. Sot konkretisht ditën e parë kemi startu me garen e slalomit për kategorit U14 dhe U16, ndërsa nesër do t'jenë grup moshat U8, U10 dhe U12 në kategorin e slalomit të madhë. Sa po mbaruam me grajen e parë dhe sim pas kalendarit është e parapame edhe graja dytë në përfundim me si për jemi dhe pas shumë pak qastës dhe të dim edhe fitust e kategorive U14 dhe U16. Pas përfundimit të garës, në kategorin U16, shtegun më së shpejti e përshkoj 14 vjeçari Andi Popovci, i cili filloj të rëshqas me ski para një viti. A i thot se ky sport i zgjon shumë emocione tek ai, sepse është në traditën familjare të ti. Gjargoha që mri shumë mirë, kërë më dojë fitu së okonë normal gëzim, amo edhe në start atje, kom pas pak si stres, si gjithë mund. Pista sot okonë shumë e mirë, më ka pëlqy shumë, e për shtetë me okonë, bo kam pëlqen shumë, se këtë të me thonë jëmë rritë, jëmë fjatë gjithë mund. Disa garues, edhe pse të rinë në mosh, thonë se skijimin e provuan së pari që nga mosha 3 apo 4 vjeçare. Tani është momenti që ata t'i shfaqin aftësitë e tyre të orientimit dhe shkaftësin për ta prerë shtresën e borës në shtegun e bukur të Bogës. Kalu shumë bukur, Boga shumë veni mirë, si të mos për fillestarët, edhe shumë e këmë shiju garen. Ndihnja që ma jep skimi, ma jep një ndihnjë shumë kënaqësie dhe shumë më pëlqen me skiju. Kjo gola dytë për mu, kështë që këmë kalu shumë mirë dhe më ka pëlqy shumë. Sot jëmë një shumë ma fortë, më ka pëlqy shumë, jëmë konë ma i gëzumë për golat që ja ka njësë. One ja, këm njësë njën me taekwondo, sportin taekwondo, po masanej tash këm dojlë të skimi tash ma shumë, po ja këm njësë me skija pi 3 vjeqve. Buga më pëlqen shumë si ambient, është veni më rekullu shumë për me skiju, është pista shumë e mirë. Së do ku në ditë super, unë për vetë jëmë knaqë edhe besoj që matë mirë në këmë thonë. Këmë ujtë në ashtë ta halja ma mirë, sikur që s'muj me jetu pa ujtë njëtë edhe në pas kemë s'muj. Êshtë një sport që më knaqë, muj mi apë këtë cenët që i di maksimumin, është alëpëtus. Federata Kosovare e Skijimit zgjodhi pikrisht Bogën për garat e slalomit tek të rindë, për shkak të historisë së saj, por edhe për shkak të pistës manitëse, e cila garuesve të rinj
u përshtatej në mënyrë të përkryer. Ne si federat kryesisht çarkullojmë në tri qendra të skijimit, në Bog, në Brezovicë dhe në Brod. Dhe këtë vit, edhe pse çdo vit, jo veç këtë vit, çdo vit, për shkak se këtu ka qenë edhe zanafilla e skijimit dhe këtu ka lindë kryetari, andaj edhe duhet në këtë teren të organizojmë kupën memoriale Ajrushdemaj. Për kategoritë e reja i plotëson kriteret, edhe pse duhet të jetë pista më e gjatë, po i plotëson kriteret për kategoritë e reja. Shpresojmë se edhe fëmijët janë do të kënaqshëm dhe kjo është një nismë e mbar për federatën tonë dhe shpresojmë që kësi moti dhe kësi organizimi të mirë do të kemi edhe në garat e radhës. Përveç ajrit malor, ujit të pastër dhe atraksioneve sportive, fshati Bog vizitorëve të vet u ofron edhe mundësinë që të pushojnë në villat e destinuara për turizëm. Margaritari i turizmit kosovar ofron edhe ushqime nga më të ndryshmet e më të shishmet, thot Ylber Rudi, njëri nga investitorët e parë në Bog. Ne kemi ndërtu një objekt, kjo është objekt i parë, më thonë edhe historik në regionin e Rrugovës. Kemi një kapacitet prej diku 100 vetëve që mund të akomodohen pa asë të lashe, po një herit një jetën kone mund të jetëve ushqen, pa kur farë problemi të gjithë të pjesëmarë të cilët mund të vinë, qofshin, më thonë numër 50, 100, 150, pa kur farë të lashe. Krahas bukurive të bjeshkëve të nemuna, që u amagjepsin syrin vizitorve vendas e të huaj, kjo zonë njëhet edhe për mikpritjen e ngroth dhe tradicionale të rrugovazve, panorve autokton të kësaj anë. Këtu ka shumë veçanti se rrugova është një pel e karakterit evropian. Edhe një veçanti është që së shpeti në këto anë do të kalon edhe rruga e cila do t'i lidhë pjesën e Kosovës me pjesën e Malit të zi, edhe njëheri do t'aktivizon të gjitha fshatrat e zonës rrugovës. Se zonës rrugovës i ka 13 lokalitete, në më thonë 13 fshatra. Unë po e shofë po progresin këto anë dita ditës. Pse? Po a shofë që edhe fshatra tjera kanë fillimet madhe të gjenjë vetë vetën, të të mendojnë për vetë vetën, edhe po dalin në trejnë. E kjo është e përshia e kësaj anë që kjo është, si me thonë, urkryti i Balkanit që do të lidhët me pjesën e bregdetit. Malazes puni herit edhe me pjesën e bregdetit e ishë Jugoslavisë, për para i thëshin magistralja Adriatikut. Kjo është një pjesë që qaj tërsije, shpresoj së shpeti që do kryhet këtë proces. Thuhet se fshati Bog mund t'i akomodoj deri 1500 pushues dhe se vizitorët vinë këtu pa ndërprer gjatë tër vitit. Dhe të gjitha ata që kanë vizituar këtë lokalitet njëherë, kanë mbetur me mbresat të jashtëzakonshme për bukuritë natyrore, aktivitetin sportiv dhe jetën e natës që e ofron ky fshat turistik, që tani po bëhet edhe destinacion ndërkombëtar.